Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12:00 tonë në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në seancën plenare të Parlamentit Evropian do të votohet sot raportet për Kosovën, Serbinë dhe Bosnjën, që ishin miratuar para një muaji në Komisionin e Politikës së Jashtme. Votimi pason debatin e zhvilluar mbrëm, gjatë të cilit u kërkuar që të liberalizohen vizat dhe të ketë përparim në dialogun me Serbinë. Without a comprehensive legally binding agreement on the normalization. Pa marrëveshje ligjërisht të detyrueshme të normalizimit të raporteve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, aderimi në Bashkimin Evropian nuk do të ndodhë. Qytetarët e Kosovës janë po ashtu të vetëdijshëm që Parlamenti Evropian dhe unë personalisht kemi theksuar në vazhdimsi nevojën e liberalizimit të menjëhershëm të vizave, që është tej zgjatur, pavarësisht faktit që Kosova i ka përmbushur të gjitha kushtet. Një delegacion i lartë i Këshillit të NATO-s nesër viziton Kosovën, ka bërë të ditur kështu në një njoftim për medje Alianca Veri Atlantike. Zëvendës sekretari përgjithshëm do të jetë udhëheqës i delegacionit. Delegacioni do të takohet me presidentin e Kosovës Gjosa Osmani, me kryetarin e listës serbe Goran Rakić, si dhe me komandantin e KFOR-it Ferenc Kaxhari. Po ashtu priten takime edhe me shefat e misioneve të Bashkimit Evropian në Kosovë, EU, Lexit, OSBE-s dhe UNMIK-ut. Në marginat të pjesëmarjes në tryezën vjetore të 26 organizuar nga prestigjozja britanike The Economist, kryeministri Albin Kurti takoi David Harris, drejtori ekzekutiv i Komitetit Amerikan Hebraik. Gjatë takimit u bisedua për zhvillimet në Kosovë, si dhe mundësitë e thellimit të bashkëpunimit mes Republikës së Kosovës dhe Izraelit. Drejtori ekzekutiv i Komitetit Amerikan Hebraik e ftoi kryeministrin Kurti për vizitë në Izrael. Kuvendi vazhdon sot seancën plenare, në të cilën pritet të shqyrtohen pikat e papërfunduara nga seancat e kaluara. Gjatë seancës pritet të shqyrtohet ndër të tjera mocioni për shkarkimin e bordit të zyrës së rregullatorit të energjisë dhe votimin në lexim të dytë i projekt ligjit për deklarimin, prejardhjen dhe kontrollin e pasurisë dhe të dhuratave. Protestuesit në Shkup kanë hedhur mjete pirotehnike dhe gjësende të forta duke thyer gjamat e ndërtesës së Ministrisë së Punëve të Jashtme në ditën e katërt të protestave kundër propozimit francez. Protestat eskaluan kur protestuesit arritën pranë kuvendit, ndërsa nga përballja mes protestuesve dhe policisë mbetën të lënduar 47 polic, dy prej të cilëve në gjendje më të rëndë. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski dënoi ashpër sulmet ndaj policisë, duke theksuar se edhe pse protestat janë e drejtë demokratike, dhuna nuk mund të justifikohet me asgjë. Deputeti shqiptar në kuvendin e Serbisë Shaip Kamberi, në emisionin Zona e Parlamentit, në RTK, ka folur për si që quajtja i sagën e zgjedhjeve parlamentare në Serbi, të cilat u përsëritën 5 herë radhazi. Kamberi u shpreh mirënjohës ndaj Kosovës, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për mbështetjen që i kanë dhënë në betejën për pozitën e deputetit në Parlamentin e Serbisë. Vërtet një dramë në cilën për shkak sjelljeve të veta, dy partitë kryesore që qeverisin me Serbinë na kanë motivuar secilën në radhë më tepër të mobilizohemi edhe ne si koalicioni shqiptarëve, por edhe zgjedhësit tonë. Ne kishim siguruar 9600 vota në raundin e parë me 3 prill dhe ishte çështja atëherë vetëm e 400 votave që na mungonin, 390 vota faktikisht që na mungonin për të kaluar pragun natyror siç e quajnë ligji në Serbi. Mandej rivotimin në njësi nr. 6 që u shëndru në një sag, për të 5-ën herë në sot 698 vota herën e fundit, tërko ne kishim nevoj në atë moment për 610 vota, që ishin të mjaftushme për të siguru një mandat dhe për të vazhdu një betej politike brenda Parlamentit Serbis për të drejtat e shqiptarëve. Ne kemi theksuar në edhe më heret, shqiptarët e Luginës Preshevës janë popullsi që është diskriminuar në vazhdimësi nga Republika Serbis, pavarësisht faktit se që nga përfundimi i luftës u që përmë bësë 2001,
kemi tre marrëveshje të nënshkruara me Beogradin që kanë për qëllim avancimin të drejtave të shqiptarëve, por cilat Serbia edhe pse ka i ka firmosur nuk po i zbaton. Prandaj është me rëndësi në këtë moment ku po besoj rrethanat gjeopolitike janë ato që do ta detyrojnë Beogradin të sillet ndryshe, të shfrytëzohet dhe zëri shqiptarëve të dëgjohet edhe kësaj radhe. Në Prishtinë ka nisur punimet forumi ekonomik gjermano-kosovar, i cili do të mbahet deri në datën 7 korrik. Në këtë forum marrin pjesë 50 kompani gjermane, të cilat do të shohin potencialin e Kosovës për investime. Në hapje të këtij forumi, kryeministri Albin Kurti thanë se Kosova ofron mundësitë e mira për investime të huaja, derisa përmendi kushtet që janë krijuar për shkak të qeverisjes së drejtuar nga ai. Ndërsa përfaqësuesja e delegacionit të gjerman të investitorëve tanë se janë të interesuar për të parë potencialin që ofron Kosova për investime, sidomos në fushën e turizmit. E Ministria e Arsimit ka organizuar takim publik me institucione, organizata dhe grupe të ndryshme interesi, me qëllim të diskutimit dhe marjes së komenteve lidhur me draft strategjin për arsim të vitit 2022-2026. Në këtë takim, kryesuesi ekipit hartues nga Mashti, Haki Sfishta, tanë se buxheti për këtë strategji arrin koston totale 322.8 milion euro. 6 milion për tyre janë të aprovuar për digitalizim. Në kuadrë të strategjis 2022-2026, do t'jen 5 objektiva strategjike. E zëvëndës ministri Mashtit Dugagjin Pupovci, tanë se draft strategjia është në përputhje me dokumentet të ndërkombëtare. Komuna e Suarekës po përballet me mungesë të ujit të pishëm. Për situatën e krijuar, komuna e pajson hidroregionin Juvor, ndërsa menaxhmenti i kësaj kompanie pajson konsumatorin për keqpërdorim. Komuna e Suarekës po përballet me mungesë të ujit të pishëm. Popullimi i qytetit pasardhjes së diasporës e përkeqëson edhe më shumë situatën në këto ditë nxehta të verës. Luljeta Haliti ka ardhur nga Norvegjia. Ajo është e zhgënjur me furnizimin me ujë në banesë. E këtu vim për vizitë familjarëve, por nuk ka mundësi, nuk ka kushtet të jetohet këtu. Për me, se elementi kryesor i jetës mungon. Ai ujë mungon, e çka më duhet mua për qytetarin, për një mërgjimtar që vim. Çohesh mëngjes nuk ka ujë. Kjo gjendje nuk është vetëm në këtë verë. Ky problem në këtë komunë ka kohë që vazhdon. Prej në gjashët mëngjesit, te i në ratëmonë mëngjes ka ujë, pas të iskemi pas ujë te i njesit. Edhe ma shumë kanë ujë në altë ato dërtesë, banesat të vërë të në sheshë. Na që të banesat që të banojnë, herë kemi, herë nuk kemi, se i apin rëndësi ma shumë atyrve në altë. Ndryshe nga qyteti, qytetarët thonë se në fshatra situata duket më e mirë. Ka ujë mirë, po pe kesh përdojë se ka, pala ditin pali e. Ja, ujë është i mirë, dhe kërët, në bjeshkë, në atë ujë mirë është. Kryetari Suharekës Bali Muarremaj për mungesën e ujit në komunën që e drejton, e fajson hidroregionin. Nuk ka që i ki përgjësis, as një herë si i ki përgjësis, është dhe herë që sot i kom pas 10 telefonata për ujë, edhe i kom thonë drejtoj hidroregionit. Kom fëtu para disa ditë të drejtoj në hidroregionit që është me Selin për Zërën, kom thonë i lutëm, fornizoni që të artë me ujë, bani zgjidhe, që bani zgjidhe, që është i ujë. Ndërkaq, menaxhmenti i kësaj kompanie fajin e adreson tek qytetarët, për të cilët thotë se po e keq përdorin ujin e pishëm për bujqësi. Kem të drejtë nëse e hasëm qytetarët me keq përdorim të ujit, me i denu 340 kubik shtisë si denim. Ne aplikuim këtë metodë tash edhe shpresoj të jep pak më shumë rezultate. Ujmbledhësi tek Pusjatit do të zbuste mungesën e ujit në këtë komunë. Por ky projekt është pezulluar përkohësisht, thot menaxheri i hidroregionit Ismet Kurtishaj. Luftimet ashpra me granatime të fuqishme nga artileria ruse ka nisur në rajonin Donetsk, njoftojnë kështu zyrtarët Ukrainas.
Trupat ruse janë angazhuar në luftime të rënda të mbështitura nga zjarri artilleris, duke nisur një ofenziv të madhe në rajonin e Donetskut, një dit pasi Moska shpalli fitore në provincën Fshinje Luhansk. Luhansk dhe Donetsk përbëjnë rajonin e madh Donbas, që është pjesa lindore industrializuar e Ukrainës. Rusia thot se dëshiron ta marrë kontrollin e të gjithë Donbasit nga Ukraina në emër të separatistëve të mbështetur nga Moska në dy republikat e veçshpallura popullore. Pasi forcat ruse të dielën marrën kontrollin e qytetit Lisiçansk, bastioni i fundit i rezistencës ukrainase në Luhansk, zyrtarët e Ukrainës thanë se tani presin që Moska të përqendrojë përpjekjet në Donetsk, veçanërisht në qytetet Sloviansk dhe Kramatorsk. Luftime të ashpra u zhvilluan në skajin e rajonit Luhansk sipas guvernatorit Serhii Hajdai, i cili ka thënë se ushtria rregullt ruse dhe forcat rezerv janë dërguar atje në përpjekje për të kaluar lumin Siversky i Donetsk. Ai ka shtuar se ata po pësojnë humbje mjaft të rënda. Të martën, forcat ruse godetën një treg dhe një zonë banimi në Sloviansk, duke vrarë të paktën dy persona dhe duke plagosur shtatë të tjerë, veprim të cilin kreu rajonali Donetskut Pavlo Kirilenko e ka quajtur terrorizëm. Sipas prokurorit të shtetit, një dënim i rënd e pret akuzuarin për vrasjet në paradën e 4 Korrikut në Chicago. Sulmi në Highland Park la të vdekur 7 persona dhe më shumë se 30 të tjerë të plagosur. I akuzuari për sulmin me armë zjarri në paradën e 4 Korrikut në afërsitë e Chicagos do të përballet me 7 akuza për vrasjen, njoftoi zyrtarët. Robert Crimo, 21 vjeçar, do të dënohet për vrasjet që ai ka kryer në komunitetin ton, ka deklaruar prokurori i shtetit të Lake County Eric Reinhardt. Ai ka thënë se 10 akuzat të tjera do të ngrihen përpara se hetimi të përfundojë. Sipas tij, këto janë vetëm të parët nga shumë akuza që do të ngrihen kundër tij. Sulmi në Highland Park la 7 të vdekur dhe më shumë se 30 të tjerë të plagosur. I dyshuari akuzohet se ka qelluar me 70 plumba nga një pushkë me fuqi të madhe mbi turmën, ndërsa ishte maskuar si grua në mënyrë që të mund të arratisej së bashku me viktimat e tjera. Pas një gjuetie prej 8 orësh të hënën, policia kapi Kriman me një pushkë të dytë të ngjashme me ata të përdorur në sulm. Në shtëpinë e tij janë gjetur edhe 3 armë të tjera zjarri. Policia tha se edhe pse i dyshuari në të kaluarën kishte pasur punë edhe 2 herë tjera me forcat e rendit, ai kishte arritur të blinte 5 armë gjatë vitit të kaluar. Në prill të 2019-s, policia u thirr në shtëpinë e tij një javë pasi u raportua se u përposh të vriste veten, kurse në shtator policia u thirrë sërish nga një antar i familjes, i cili tha se ai i kishte kërcënuar t'i vriste të gjithë. Me qëllim të zhvillimit dhe adoptimit të teknologjive ambientale, një kompani polake ka prodhuar autobusin e parë vendor, i cili në vend të naftës përdor hidrogen. Lloji autobusit me hidrogen u ndërtua në Poloni. Akronimin e shërben për shkronjat e para të frazës mbi të cilat qëndron formula ndërtimit të tij. Si koncept ai përfshin moslirimin e tymit dhe njëkohësisht menjanimin e ndotjes së ajrit. Dizajnerët e këtij mjeti pomburen me faktin se ai u krijua që në fillim mbi mekanizmat e funksionimit të tij me hidrogen, duke lënë hapësirë të mjaftueshme kësisoj brenda mjetit. Shumica e elementeve si rezervuaret, konverteri, sistemi i ajrit të kondicionuar dhe sistemi menaxhimit të energjisë janë instaluar në qati dhe janë të ndërtuara specifikisht të mos shihen nga jashtë. Automjeti ka 5 rezervuar të përbër hidrogeni. Ato përmbajnë 37.5 kg hidrogen që mjafton për të udhëtuar në një largësi përafërsisht 450 km. Ky autobus ka gjatësi prej 12 metra. Si dhe kapaciteti i tij bartës është deri në 93 pasager, përfshirë 37 të ulur. Të ndëruar shikues, ishte kjo të rëndësishme për këtë edicion të lajmeve. Për këto dhe informacione më të reja, do të takohemi në edicionin ora 13. Miru pafshim.